Dhe tani të nderuar miq, në kontakt do të flasim për gjykatën speciale e kush më mirë mund ta bëj këtë se Tom Gashi, avokat i cili tashmë është me mua në studion e kontaktit. Përshëndetje zoti Gashi, mirë se vjen në programin ton. Faleminderit për ftesë. Po e filloj më njëherë, po futemi në temë. Jemi në një temë të prekshme, edhe të ndihshme. Shumë të ndihshme. Ai beson një gjykatë speciale? Un nuk i besoj gjykatës speciale, po ashtu nuk i kam besuar dhe nuk i besoj as deputetëve, apo ish deputetëve të Kuvendit Republikës Kosovës, të cilët kanë nxjerrë një ligj për themelimin apo formimin e gjykatës speciale në gusht të vitit 2015. Deputetët tan kanë deklaruar se këtë po e bëjnë për të mirë të shtetit Kosovës, kanë deklaruar edhe çështje të tjera që nuk janë serioze se me këtë do ta vërtetojnë edhe një herë pastërtinë e luftës së UÇK-s dhe gjëra të tjera që i kanë thënë për ta arsyetuar votën e tyre, e cila ka qenë dhe është krejtësisht kundër shtetit Kosovës, kundër shqiptarëve në përgjithësi dhe kundër pjesëtarëve të UÇK-s në veçanti. Paramenone ju dikun 2-3 mijë kilometra larg shtetit tonë, do të gjykohen ushtarë dhe komandante UÇK-s në një gjykatë ndërkombëtare, e cila vetëm e ka ombrellën se kinë se janë gjykatat të Kosovës që quhen dhomat specializuara, në dhomat specializuara për të gjitha nivellet e gjykatave, do thotë, kemi atje dhomë të specializuar të nivelit gjykatës themelore, pastaj të apelit dhe gjykatës supreme. Dërsa po ashtu e kemi edhe një panel i cili merret me çështje të kushtetutshmërisë të akteve që i nxjerr kjo gjykatë speciale, se a janë në përputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës apo jo. Po për shikuesit e ju i përvet ditë, tani për tani ata kanë vendosur se janë, po paraprakisht për shikuesit e juaj që ata të informohen drejt, duhet ata ta dinë se është dashur që të bëhen ndryshime kushtetuese në vitin 2015, në gusht të vitit 2015, që këto ndryshime kanë paraprit nxjerrjes së ligjit për gjykatën speciale, që ne faktikisht ta delegojmë ushtrimin apo sovranitetin juridik të shtetit Kosovës në një shtet të huaj që në këtë rast është përzgjedhur që të jetë Holanda, respektivisht gjykata do të jetë me sedi në qytetin e Hagës, aty ku janë edhe shumica e institucioneve ndërkombëtare të drejtësisë, që ne kemi hequr dorë vullnetarisht nga ushtrimi i funksionit të drejtësisë, të gjykimeve për kudo këndo qoftë në territorin e Republikës Kosovës dhe gjykimet do të mbahen jashtë shtetit tonë. Cilat janë procedurat, do të merren parasysh edhe rastet e gjykuara nga Euleksi dhe nga ato që po hetojnë nga Euleksi? Tani për tani ashtu është e përcaktuar se rastet të cilat janë gjykuar dhe janë të plot fuqishme, ato nuk do të merren një herë në shqyrtim, do thotë ka qenë situata e mëhershme që për secilin rast që ka dubioza se nuk kanë qenë vendime të drejta, do të mund t'i merrte gjykata speciale, mirë po përfundimisht është vendosur që me rastet e përfunduara nuk do të merret kjo gjykatë, por do të merret me rastet të cilat janë në zhvillim e sipër, për të cilat ne ndoshta edhe nuk e dimë fare. Ju keni për shembull është çështje ligjore, krejtësisht e ligjshme, që askush nuk informohet nëse është nën hetime, themi të prokurorëve tan apo të prokurorëve të Euleksit, dhe rastet të cilat janë duke u hetuar, ato mund të delegohen në gjykatën speciale për të gjykuar në Hagë. Janë edhe çështje të tjera, tepër të ndihshme, për të cilat besoj se shikuesit e ju janë të informuar vetëm në mënyrë provizore, por emrat e atyre që janë përfolur dhe arsyeja pse është themeluar fillimisht kjo gjykatë ka qenë raporti i senatorit Dick Marty, ku për shkak të raportit vitit 2019 është formuar një forcë speciale të prokurorëve të huaj, të cilë prej vitit 2019 deri sot janë duke hetuar çështje të pretendimit që janë përfolur në raportin e Dick Martit. Dhe në atë raport tashmë është temë te i kaluar, gjithë e dimë se janë me emra dhe me mbiemra të përmendur disa persona që eventualisht mund të jenë objekt i akuzave nga prokurori në Hagë. Folëm për lëndët e Euleksit. Po. Po rastet që janë gjykuar në Hagë do të merren parasysh edhe ato apo janë të përfunduara? Jo, ajo është përfundimisht e kryme. Rastet të cilat janë gjykuar në ish tribunalin për Jugosllavinë apo në tribunalin e Hagës për luftrat në ish Jugosllavinë, ato çështje janë të mbyllura përjetësisht dhe ato nuk mund të rihapen.
mundet teorikisht të jenë personat të njëjtë të akuzuar, por për vepra tjera. Për vepra të jo tjera, ta qartësojmë këtë pjesë, natyrisht. Po, jo për ato për cilat janë kryera gjykimet atje qofshin liruse apo denunse, ata persona nuk do të akuzohen kur për vepra të njëjta për të cilat janë liruar apo eventualisht dikush që është dënuar në tribunalin e Hagës për ish Jugosllavinë, se përna përzien tash tribunalet, pra ta peqim gjykatë speciale se është vendi i... E kemi qytetin e Hagës, natyrisht, që prek tani këto gjykatën speciale dhe krimet që janë gjykuar për krimet e luftës në ish Jugosllavi. A pritna këta akuza gjatë verës? Sot e kemi pas një njoftim nga gjykata speciale se përfundimisht në seancën plenare, cila ka zgjat disa ditë, është nxjerrë vendimi në ditën e sotme, që është nënshkruar nga kryesuesja e një panelit të gjykatës speciale, që ka të bëj me përputhshmërinë me kushtetutën e Republikës Kosovës, që ata kanë gjetur dikun 8 apo 9 pika kanë qenë më herët në prill të diskutueshme, ku kanë dalur se ato pika janë kundër kushtetutës Kosovës. Pastaj në seancën plenare të gjithë gjyqtarëve, janë ndryshuar ato, janë reviduar dhe janë rishkruar, dhe procedura, do të thotë procedura e provës dhe rregullat e procedurës tani janë në harmoni me kushtetutën e Kosovës, kështu që dyrt janë krejtësisht të hapur që gjykata speciale t'i pranoj akuzat e para, mirëpo se kur do të fillojnë, kur do të dërgohen akuzat apo çështje të tjera në gjykatën speciale, varet krejtësisht prej prokurorëve që veprojnë atje. Me fjalë të tjera mund të ndodhë sot? Jo, sot nuk do të ndodhë. Afati kohor më i afërt është sot një javë, për shkak se 7 ditë prej publikimit të vendimeve gjyqësore që në këtë rast janë kënse në kuadrë të sistemit juridik të Kosovës, të duhet të pritnim 7 ditë dhe pas 7 ditëve mund të kemi edhe akuzat të para, që unë besoj që është te për herët flasim ashtu, mirë po gjykata është krejtësisht e pregaditur dhe infrastruktura ligjore është krejtësisht e pregaditur në gjykatën speciale që t'i pranoj akuzat e para. Unë nuk po them akuzat eventuale, sepse ato akuzat do të ketë, por kush do të jenë aty të akuzuarit e parë, atë do ta shohim në të ardhmen. Ka aludime të lloj-llojshme, por ju garantoj që askush nuk e din emrin e personave që mund të jenë të akuzuar, edhe pse ka indicie të lloj-llojshme për shkak se hetimet për këtë çështje që do t'i gjykojë gjykata speciale kanë zgjatur më tepër se 6 vite, do të thotë prej vitit 2019 deri më tani. Gjithmonë është hetuar dhe është hetuar në mënyrë të leqshme prej momentit kur është formu kjo forë speciale në krye me ish prokurorin që ka vepruar këtu Clint Williamson, prokuror Amerikan, dhe deri me tani gjithshka është hetuar në Bruxell, do thotë çështjet kanë qenë tepër të ndihshme saqë selia e asaj njësie të hetimeve nuk ka qenë në Kosovë, edhe pse kanë vepruar nën ombrellën e Ulexit, por zyret e tyre kanë qenë në Bruxell. A mund të ndikoj gjykata speciale në krijimin e qeverisë Kosovës dhe institucioneve? Unë besoj që jo, s'ma mërmenja që ajo mund të ndikoj, përveç nëse ngriten akuzat shumë shpejt, dhe nëse eventualisht të akuzuar mund të jenë dikush prej pretendentve për formimin e qeverisë apo zyrtar të lartë të partive politike që pretendojnë formimin e qeverisë, përndryshe jo. Gjykata speciale definitivisht nuk merret me këtë çështje, ato mund të vinë vetëm si proces natyror, nëse zyrtar të lartë të partive të caktuara akuzohen, dhe nëse akuzohen, do thot nëse akuzohen me nëse ngritet akuzat e para kundër tyre, sepse për gjykatën speciale duhet ta dinë shikuesit e juaj, nuk do të ketë akuzat të përnjëhershme që të dijen kush janë të akuzuar dhe të tjerët jo. Do të thotë permanent prej derisa do të jetë kozgjatja e kësaj gjykate, që ne nuk e dim, duke ju falendëruar deputetëve tanë që nuk kanë dhënë asa fat të fillimit dhe asa fat të përfundimit të punës së gjykatës speciale, do të thotë permanent personat caktuar mund të jenë të shantazhuar në një farë mënyre apo mund të akuzohen dhe të largohen prej skenës politike. Kështu që unë besoj që gjykata speciale në mënyrë direkte nuk do të ndikojë në rrjedhat politike në Kosovë në mënyrë indirekte, po dhe gjithë dinatë. Kush do të mund ta zaventsonte gjykatën speciale, se ju thatë edhe në hyrje të kësaj bisede që nuk i besoni gjykatës speciale? Absolutisht jo, për shkak se deri më tani është vërtetuar se gjykatat e huaja apo gjykatat ndërkombëtare nuk kanë qenë shumë
të nuk kanë qenë shumë pozitive, nuk kanë pru vendime shumë të drejta për ish pjesëtar të UÇK-s, të thotë ata vetëm kanë qenë të akuzuar deri më tani, ndërsa tani mund të kemi edhe zyrtar të tjerë të akuzuar në gjykatën speciale. E dini se periudha kohore që dikush mund të akuzohet për krime të pretenduara të kryera është 1 janari vitit 1998 deri me 31 dhjetor të vitit 2000, që do thotë kushdo që është tani në pushtet dhe kushdo që ka qenë prej asaj kohë, prej vitit 1998 deri në ditën e sotme, çfarë do lloj funksioni që ka pas, të jetë zyrtari më i lartë shtetëror në atë kohë, po tani nuk ka amnestion prej ndjekjes penale dhe thuja se secili është në lojë, por ata të cilët janë përmendur në raportin e Dick Martit do të duhej që të mbyllet ky kapitull që ose të akuzohen ose që prokurorët të deklarojnë se nuk kanë gjetur fakte të mjaftueshme kundër tyre dhe gjithçka do të ishte në rregull. A mendoni se ka fakte të mjaftueshme kur po flasim 19 vjet? Unë besoj që është shumë e thjeshtë kjo punë. Ne nuk kemi pas forcë politike, përveç lëvizjes vetëvendosje, në atë kohë ka qenë, dhe thot edhe të gjitha partitë opozitare kanë kundrështuar formimin e gjykatës speciale, por lëvizja vetëvendosje definitivisht permanent ka deklaru se është kundër kësaj gjykate, se nuk do t'i sjellë asgjë mirë Kosovës. Ne faktikisht kemi mund që me një vullnet të madh politik, me një vullnet tjetër politik, që nëse ka prova të caktuara, të gjykohet dikush që pretendohet apo supozohet se ka kryer krime, as krime monstruoze që përmenden në raportin e Dick Martit, në Kosovë dhe posaçërisht ka qenë lehtë që të bindet bashkësia ndërkombëtare, sepse këtu ende kemi gjyqtar dhe prokuror të huaj që veprojnë në kuadrë të Euleksit. Unë besoj që kjo ka mund të aranzhohet edhe në atë formë, mirë po kanë qenë çështje të tjera, kanë qenë mosgatishmëria e sistemit juridik të Kosovës, ka qenë mos mbrojtja adekuate si pas tyre dëshmitarve të caktuar, që thuja se e kanë bërë të pamundshme që kjo gjykatë veprojë në kuadrë të teritorit të Republikës së Kosovës. Gjithmonë kam pas mungesë të vullnetit politik, që sistemi juridik të jetë i tillë çfarë do duhet ta kishte një shtet i pavarur, një shtet sovran, i cili të gjitha punët e veta të brendshme i kryen vetë, dhe ne gjithmonë jemi mbështetur ose tek Unmiku, ose te Uleksi, dhe pastaj gjithmonë kemi qenë të pakënaqur se askush nuk kujdeset për shtëpinë tonë, më mirë se që do të kujdeseshim ne. Dhe sido që të jetë, unë besoj se kam pas dëshpërime tepër të mëdha në gjykatën speciale dhe pastaj të gjitha ata deputet Kuvendit Republikës Kosovës, ish deputet duhet mi quaj tash, që kanë ngritur gishtin për formimin e kësaj gjykate speciale dhe nëse dikush prej tyre do të jetë eventualisht i akuzuar, ai ka të drejtë sigurisht kërkoj mbrojtjen më të mirë ligjore dhe juridike, të ketë avokat më të mirë, të mundshëm, mirë po nuk ka drejtë që thotë se rastet janë politike, sepse vetë politika e Kosovës, vetë deputet e Kuvendit Kosovës, me votën e tyre pra mbi 80 deputet e kanë sjellë formimin e një gjykate jashtë territorit Kosovës, ku asgjë nuk është shqipe aty, asgjë nuk është shqiptare, përveç të akuzuarit që do të jenë shqiptar, ekskluzivisht shqiptar, dhe për këtë arsye, edhe nëse ata vendosin që të marrin avokat nga Kosova, nëse ata dojnë... Keni pas ndonjë ofertë? Po, vetëm t'ju them edhe diçka, dhe për këtë arsye nuk ka në botën e civilizume, nuk njihet që një shtet të votoj kundër vetë vetës, deputete ati shtetit të votojnë kundër vetë vetës, kundër interesave shtetërore, dhe që është edhe me keqja, të votojnë që të gjykohet vetëm një nacionalitet që në këtë rast vetëm një shqiptar. Do thotë, nëse për Kosovën pretendohet se shtet multietnik, që ne vete promovojmë dhe të huajt na thonë që shtetet duhet të jenë multietnike, që është e vërtetë se cili ka drejt të jetojë në shtetin në të cilin ka lind apo në të cilin e ka të kaluarën e vet apo dëshiron të jetojë, gjë që askush nuk ka kundër tyre, për të formuar një gjykatë rasiste, e cila ekskluzivisht merret vetëm me qytetar të përkatësisë nacionale të caktuar, që në këtë rast jemi ne shqiptarët, kjo është rasizëm i pastër. Dhe ju kujtohet kërcënimet e disa liderve tanë politik të asaj kohë, që nëse ne nuk e formojmë këtë gjykatë, nëse nuk e votojmë këtë gjykatë speciale, atëre OKB-ja do të bëjë një gjithë të tilë. Unë shumë herë kam folur dhe për ju për sërisë edhe një herë vetë vetën, OKB-ja kur nuk do të formante një gjykatë të tilë,
që të gjykohen vetëm pjesëtarët e një nacionaliteti në një shtet të shumë këmbësh. Kjo do të ishte faktikisht fundi i OKB-s, sepse bazamenti i mirë i OKB-s është barazia s'paku formale, ku nuk ka diskriminim në bazë të nacionalitetit, në bazë të ngjyrës dhe çështje të tjera. S'paku formalisht të gjithë janë të barabartë. Dhe në Kosovë, do thotë kushdo që ka kry krime prej serve, çfarë do lloj krimesh që kanë qenë ato monstruoze, kushdo që e din se ka qenë pjesëmarrës në vrasjen e 15.000 qytetarëve civil të Kosovës, ku mbi 90% janë shqiptarë, nëse është i përkatësisë nacionale serb, pa marrë parasysh ka qenë ushtarak, polic apo paramilitar, sa i përket deputetëve të kuvendit të Kosovës, ata kanë marrë një abolicion, kur nuk do të ndjeken penalisht në gjykatën speciale të Kosovës, sepse kështu kanë votu deputet tanë të zgjedhur nga populli. Shumë qartë. Zoti Gashi, faleminderit shumë që ishit në studio me ne për të folur për gjykatën speciale. Kur fillojnë edhe akt akuzat e para, do t'ju kemi përsëri këtu. Mbase me që në mestresht avë thatë që keni pas në një ofertë. Po ne kemi pas kontakte që ti mbrojmë personat caktuar. Në rastet të caktuar. Me qenë se unë punoj me dy avokatë amerikanë, për është çështje tjetër nëse ata dojë që një tja ofrëm shërbime tona, me siguri që se cili ka drejt i ketë ato. Faleminderit shumë. Faleminderit të informatat shumë në interes të shikuzve të anë të respektuar. Ndoqën bisedet, ndoqët naturisht bisedën me zotin Tom Gashi, avokat për gjykatën speciale. Ne vazhdojmë tutje programin me disa bloqe të marketingut, naturisht, mesazhet të miqve të anafaris, kthehemi më njëherë në studio për të vazhduar me lajmet tona të ditës.